Luizeli sërisht në vend të fundit, kush ka fituar më shumë djekës në Instagram këtë javë? Një rubrik sjell në vëmendje personazhet famshëm qofshin ata shqiptar apo të huaj në lidhje me Instagramin, teksa të gjithë jemi syevesh se çfarë postojnë yjet në rrjetet sociale, kjo ndikon edhe tek numri i ndjekësve të tyre në Instagram. Por cilët janë ishbanorët e Big Brother VIP që kanë spikatur në Instagram këtë javë? Me disa ndryshime të vogla nga java e kaluar, këta janë personat që kanë fituar më shumë ndjekës gjatë kësaj jave. Luizeli, një nga protagonistët e filmit Në Kuadër të Dashurisë, është në vend të fundit të javë, duke qenë se ka humbur 1000 ndjekës. Në vend të 9 renditet Efi Dhedhes me minus 1000 ndjekës më pak nga java e kaluar, duke shkuar kështu në 582.000 ndjekës. Efi vazhdon të mbas ndjekës Kris Dragot. Rezulton me një rezultat minus 1000 ndjekës nga java kaluar. Kristi ka treguar se shumë shpejt do të nxjerrë në treg linjën e tij të parfumeve. Elvis Pupa qëndron sërish në vend të 7 dhe ai ka humbur 1000 ndjekës në Instagram. Në vend të 6 renditet sërish Jori Deli. Ajo është një nga konkurentet e kepit të tundimeve që transmetohet në televizion. Këtë javë ajo ka fituar 1000 ndjekës. Prezantuesja e emisionit Kepi i Tundimeve Kiara Tito ka patur një rritje këtë javë, duke i shtuar vet 1000 ndjekës të rinj. Edhe Kesi Medini nga ana tjetër ka fituar 1000 ndjekës. Së fundmi është përfolur edhe për një lidhje romantike. Olta Gixhari, e cila është duke xhiruar filmin Në Kuadër të Dashurisë së bashku me Luizelin, ka fituar këtë javë 2000 ndjekës, duke shkuar kështu në 425.000 ndjekës. Moderatorja Dea Michel qëndron sërish në vendin e dytë, duke shtuar 2000 ndjekës të rinj në Instagramin e saj. Në vend të parë pozicionohet Ronaldo Sharka. Këtë javë ai ka fituar 3000 ndjekës, duke shkuar kështu në 148.000.